المرسلين محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم. اللهم فالندروي vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkoj. Ati qofsh mi fal për çdo mirësi që na ka dhuruar. Ai s'ka fillim, ai s'ka mbarim. Allahu është i gjithdijshëm i plot fuqishëm. Përshëndetje të selamet ja dërgoj Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Të nderuar vëllezër dhe motra, falenderojmë Zotin Gjallëshanu që gjendem në këtë vend, në këtë shtëpi të Allahut ul xhelal, me këto ligjërata, me selin dhe ligjëratave javore, mos i humb shpresat në Allahun Gjallëshanu. Kurse temën sot që ne do ta trajtojmë kështu së bashku, do të jetë kur Zoti Gjallëshanu nuk e humb njeriu i cili pretendon hajër, i cili mundohet për të mirë. I madhe Allah Gjallëshanu humb, kur nuk e humb atë. Për këta, edhe vetë Muhammed Mustafaja i ka dhonë ato 5 këshillat, kur u kthy prej shpellës të Ira, kur u ballafaqu me bashkëshortën e vet Hazreti Khadija radhiyallahu anha, i tha mbulla e mbulaj. Mas ju qëtësu ma vonë, tha qa ka ndodhë? Tha ka ardhë me Meleku Gjibril, më ka shtëngu fort dhe mi ka thonë këto fjallë, po ja citan, pesa jetët e surës Alaq. Po ja ngrejat batanien dhe po i thonë qumë se ty Zoti kur nuk të humbë. Pse? Se ti e njëri mirë. Njerëzit e mirë kur e lumi Allah Gjallëshanu nuk jo. Qumë se Zoti ty nuk të humbë, se ti e njëri cili ju ndima nevojtarve. Ngreto, se ty Zoti Gjallëshanu nuk të humbë, se ti u shqen njerëzit me nevoj. Ngreto, se ty Zoti Dhul Gjelal kur nuk të humbë, sepse ti i ndima jetimet, e levatën jetimin, je ofër jetimin. Kur Zotë Gjallëshanu se humb këtë kategorit njerëzve? Qu se ty kur Zotë Dhul Gjelalu të humb, sepse ti je njeri e moraq. Njeri unë e moraq, kur i lumi Allah Dhul Gjelalu ke humb. Elhamdulillah për Zotë Dhul Gjelalu që në ka dhonë mundësia që nëse do pak të ndojë këtë një uris bashku, që ta shiqojmë vetën, edhe pse mujna të sprovobi edhe sprovobi zatën për qdo ditë, e Allah më njerë zëtë e mjën i sprovën. Me sprovat nga më të ndryshme ka nuk e kujtoj hitë se ka navina të sprova. Mirë po, Allah më përgjeron, ka më të dojnë, në kratu, dhe i po thëtë, për mes Muhammed Mustafas, ihfë dhe lehe, ihfë dhe, ruje zëtë, o zëtë i ka më të rujtë. Ihfë dhe lehe, të gjithë të gjithë, ruje zëtë, zëtë i ka më të posë gjithë dhe gjithë. O i dha se el të fesë e lilla, kur të ushbe me kërku në ndim për i dikuj, asë pari kërka për i të nëmi të Allah dhe gjithë. O i dha së të rëndë, fesë të rëndë billa, e kur dush me kërku mbrojtje, më të rujt dhe kush, kërka për i Zotit. Nuk ka kush që mundët më të rujt, ma shumë se i modhe Allah që në shumë. Ka dhe nga shumë, shala Zotin arru në gjithë, shumë i aksidente në trafik, edhe thujmë, s'ka pështu për kësheq, kura i të të unë jam pëmë të kërë. A thë po Zotit, kush e rujtje aty, kush e shpëtaj aty? Cila forcë, o i lumi Allah dhul Gjelali ka bëzë gjithje. Edhe na befasën, krejve na befasën, pse? Se ka arzë gjithje, mbrojtja Allah dhul Gjelashanu. Si kur krejt njerëzit më që më të ndimu, s'ka me mujt më të ndimu, vesa ta ka shkëru Zotit dhul Gjelali. Ti esh i bindur dhe knaqë me këta. Oj, po edhe si kur ngritën krejt njerëzit më të bënda, më diqen. S'ka me mujt më të bënda, vesa ta ka shkëru i lumi Allah dhul Gjelashanu. Rufi atin akëllam u e gjefet i suhuf, për këto punë janë ngritë njëmsë, ma nuk shkrujmë. U e gjefet i suhuf, fletat janë thonë, nuk pranojnë më njërë, ashtë caktimi të modhët Allah Dhul Gjelal, që nuk mundët asë kush asë me ofru, asë me vënu, vjen atë kuon e duar, kuraj në kacetuar. Pa më në pasu se, qka është do të caktimi të modhët Allah Gjelal, a jeshtë i ardhur, apo është i mirë se ardhur për ne. Vetëm e ju në është, lumit Allah kur mos mi undo, lutje, undo, në bëmirësi, përmene Zotin Gjallëshanu shpesh, pa e undo, dhul Gjallalin përmene, Allahu dhul Gjallalin ka më të posë gjithë.
po, na po la faqomi në përgjamia, mas 5 kove, imami ban do, ban i do, që moti do, këshyre, hiqë zbanë, ku gjojnë që, a i ke ngritë dur dërtë, po, lutu me ata që ka din ti, nuk kërkohet në raport me Zotin, gramatike, gjona se po gabanë, Allahu na i dhe qëllimin to, na i lezën zemra to, na i dhe mendimin to, lutë Zotin pse, sa i po thotë, marrona për piteje, më më ngri durët, e une më të këthy thotë. Së ndodhë që i nuk e Allah dhëmë gjelarë, ti me lutë i qka, e Zotin Gjereshan më të këthy durën, thotë, Allahun Gjereshan më të pranën durën. Mirë për neve, një kur lutëmi, veç për në avyna, dhe në i bërgja, në i sen që i kemë, ja, zërë një për së tërë e janë të mbytën. Ja, hu, së po bje parë, ku je ku njën dorën, kërejtëm. Jo, jo, po, gjona, para prake, para kësaj, i lume Allah Gjeleshan më të banë zgjidhje. I madhe Allah Gjeleshan më të banë zgjidhje. Mirë, po, gjithë herë, kur ta krysh një punë, mos e mshef ata që jetë e po për Zotë. Se bon e mshefe, ata janë drove destinacionin në kohjen për ta s'ki mu shpërbly. Mirë, po qdo pun që i përnë thuj, po i madhe Allah më ka urnu me këta, unë e shpërblina. Po profetin Muhammed sallallahu aleyhi wa sallam ka urnu për këta, edhe unë e po e vepraj, unë e shpërblina për ta. Ha? Mos e mshef ata. Tregohet në Evropë, një plakë e kishtë e shpinje në shtu përdhejse, edhe atë kojshien e vetë, për qdo dit e poke, dyherë dit, ja hapke derën e kerët gruës vetë. Hika e mke, edhe mbëllke. Edhe kur arë ke njekë gjithë mund, ja hapke derën edhe mbëllke. Kjo u habit. Kjo u habit. Tha t'i bom në në 17 vjetë, pur e kur nuk më ka qenë derë. U abit shumë, një dit, tha ka me pytë, ti thamë, tha unë e di që pyën shë musliman, edhe dole dhe pyti, tha, jemi befasu me sjellin tonë e për të mirë, shumë sjellin të mirë ki në raport me bashkëshortën tonë, me hërmën tonë. A i tha pse? Tha për çdo herë për sjellin, po ja hapë derën e kerët, edhe po e mbyllë derën e kerët, kur aja po hënë, kur po delë. Tha, a islami të urnën që shto? Ja mërë thash par islami, tha po, kjo dera kjerët nuk më shirë, tha vishë unë janë dinë këtë ujën, derës kjerët për qëta. Subhanallah. Këa shumë e vërtejtë se e ka bon për shkakt të respektin dhe i dinit Zotit që urnën, mi a po këtë respekt për bashkëshortës, mirë për kjo e humë, kjo e humbi, pse? Mos ta merë vekë që unë jam musliman, se po hena i dyshim, apo po në diqka. Jo mërë gjonat e mija që në ka urnu Zotit, i është krenar me i shpo që dhe, po i lumi Allah dhëmë gjelarë më ka urnu më dhe të këta me bojë. Ja tha në këmëshejnë e tera, tha në shumë e jadi i minin të erë, së këmëshejnë e këmëshejnë. Për këta se jo, për diqka, nuk e bajnë të me. Jo, unë e hapi në erën, e mbyllin e erën, asaj, se i modhe Allah Gjeleshanu më ka urnu. Unë e ndëgjoj fjallën e saj, se i modhe Allah Gjeleshanu më ka urnu. Na dalmi, me ta e shëtit, me shkojmë të nanat, e prendrit, e vazhde laku, e ma gjërë, sa Allah Dhul Gjelalu më ka urnuar. Unë e për çdo vejë për që e bajnë dhe i saj, por për ma shambull këta, për çdo për tjetër, unë e shpërlina. I këtila është do tëtë besimtari. E nëse je i këtil, kur i lumi Allah Dhul Gjelalu së për më të më bërë? Kur i lumi Allah Gjeleshanu më së për më të më bërë? Vështërsi, a ka kje jetë? Po shumë. Ndaj kuj na vinë këto sprova, ndaj kuj vinë këto sprova dhe këto vështërsi? Ndaj njerëzve të mëdhej. Njerëzit që kanë qëllime madhore, njerëzit që qëllime kanë me fitu gjennë në të lëfirdosin, a i cilë e ka për qëllime me fitu gjennë në të lëfirdosin, po shprejnë në kështu, asë po mrejtësit në këshkirë. Po së flasëm me dhe prunë të qka, si kur po ndëgjojmë ditëve të sotit. Po asë po mrejtësit nuk e pëshkirë. Po këto njerë zotit që në shanë në i sëpravojnë. Njerëzit e mdhej, dhe njerëzit me qëllimet mdhaja, Allahu që në shanë në mu, ju tërgën sëpruva nga më të ndrëshme.
pejgamber të Zotit, i dhunë i lumbi Allahu Xhelal, i ka sfrohu. Ibrahim a.s. Ibrahim a.s. u martu një ditë me gruën e dytë. Me gruën e dytë. Kjo temë me po më qenë të na e shoqërit, të kuna nga zepa problem. Ashtë do thotë problem. Dhe fatkecështë, na e shumë me një antë shkuna për kafe, na për vene, ku nuk do të me shkuna. Njerëzit të arre i shpina, bravo, ati i forta. Kurse kemi në i tjetër, legjitime, e ka prunë në shpirë, ka prunë. Ti a njëzë një qimë një fjallë, të të spatë që ka me bo tjetër, vesh me e prunë një amë martu në aty. Mirë, për më falë, a ma e mija është qaja me shku gjatë notën e natë e ditë me argju kretë pasoninjen, e mos më të dhytë e shpia, mos më ja po hajle e shpia, apo me prunë një në shpia, dhe kjo është në shërbim familje, se të rejtë e ku po jetoj. Të tema janë pak si tabu këtu të në. Bileniani këtu të në kishë dosh me morë grun e dytë, më mërdu, me dytën. Kishë morë vesha e para, ishë morë të tramit. Përdori krejt me të dhëtë për me bindë, ata se jem të morë grun e dytë. Nuk pranoja e në nuk pranoj. Dikura kjo e heki durë. A kjo nuk ishte i kënë moqër fort me ta, nuk e dashke. Heki durë, po desh një lumi Allah në qatë moment kur ka heki durë, t'ju ka shtu dashninja për këtë gru e shotash. Ma një minutë s'mu ishin me nejtë për njëri tjetërin. Ku shko ishin bashkë? Ku puna ishin bashkë? S'mu ishin me nejtë përsi. Mas disa kohet s'mu, ku s'mu kjo grubja. Tha burë, tha me po me dekë, tha shka bandje. A i gjëllë, mas falë kësi fjallë. Le, po, zote, mas falë kësi fjallë. Po që me po me dekë, shka bandje. A i gru, ishalla nuk ndodhaj. Po që di që shka ki me botin. Tha ishalla gru nuk ndodhë, tha se unë e trani una. Me po me dekë ti, unë e trani una. Gruja kërë cilin, dikon tjetër me dollë. Tha po mas vdekjes teme, a ki mu martu ti. Tha i gru, tha po i trani ti bashkë mas. Tha, që ta e bërë? I trendit ma bërë qka basë? Se kjo ta bërë pra kështë do në trendurë. Dhe pa i trendit do thotë bërë që qka e mehë Allah të tytën, do thotë e mërë. E për këta, Ibrahim a.s. më martu me grunë e dytë. A i dini pëse? Se me grunë e parë s'ka posë të mi. Kanë kalu shumë vite, s'ka posë të mi me dupë. E ka morë grunë e dytë, haqere e ka posë e mërë. Gruja parë, Sara. Gruja dytë haqere, e ka morë, po ka doshti mund dhe Allah Gjereshanu në mas disa vitën, i ka forë zote Gjereshanu në fëmi, jo vetëm e këta, po i ka forë ta një fëmi Allah Gjereshanu edhe me grupën e parë. Me ata që i kishtë të dështu, i kishtë u shprej za ke, se me ta s'ka me posë fëmi, zatën për këta e morë grupën e dytë, për me posë të fëmi. Allah u dhurgjelar t'i fali thmi edhe me atë gërën e parë që i kështë. Ku me di, zara, ato kromëzërën mërët, janë gjallë pe i njëntit se kjo ka fëminja pazë, dhe thot edhe me këtë gërën e dytë pa thmi. Hazreti Ibrahimi, Alehi Salam. Edhe kjo të nga shkashë ndodhë, me gërën e parë s'ka thmi, e me dytën. Kur ndodhë edhe me dytën, tani ka thmi. Edhe me parën edhe me dytën. Kanë janë ndodhë, bile një persona se të të nga është bo në modë, po të jam të ndonë për kësoj, jam të në shumë. Pse? Ska fëmi kjo. Mire, ska fëmi. Hoqë, eftaf si me shtim frezë. Ha, kësi fjallë në ndëgjë. Eftaf ka fëmi, po ska fëmi këto absolutisht. Mërë të tja kështë në të mjë, ja, o ska më gjallë. Mërë të të me shku, i loqen, se vipi. Se më ndodhë dhe ti ki i fojë. Ja, me ojë, ska më gjallë asë me atë dytën s'ka fëmi. E undo, e e ka morë të rejtë, në asë me të rejtë nuk ka fëmi. Veq atë dy gratë e përpara, ku janë mardu ba të kanë fëmi? Ku shi ka fajet këto? Po ty i ki fajet. Kështu që, mirë ashtë ka njerë me pranu, me thonë, po unë e vrej ka fajet. Mirë ashtë me shkute mjeku, se mjeku për këtë punë është, do është ta një problem shumë i vogël, mirë po te i kalohet me barë në mjekësore. Kështu që edhe ma shkullit do të me shku të njëku. Ja të do të me pohat kryet e të kalumës, kja i kofajet dhe thët edhe unë. I madhe Allah Gjeleshan mu, i bom një zgjidhje. Sepse edhe kur të shtë,
dështon mjekësia, nuk duhet me dështu shpresat e imon dhe Allah se Allah o të falë fëmi. Ti nuk dush me humë kur shpresën zote, edhe pse doktorët kanë thonë jo. Po shumë e njerën e njo, mina që njeku i ka thonë jo, hamdulillah për zote të në gjelol, ka e vlatësa. Shpresën zote të në gjelol, kur nuk duhet me humë, sa e cili në banë zhjithë janë zote të në gjelol. Imon dhe Allah ati në qëpë shmi falë, për këta të Hazreti Musa a.s. shkoj ke një grupë për gjithë dhe thuj Zotit, se Musa a.s. folke me Zotin direkt, o kellem Allah Musa të këtima, Allah në dhul gjelon në Musa ka full me fjoni. Për para që pas tomi ka full 1.000 fjoni. Jo, më kërku nuk shkru se i ka full 1.000 fjoni. Musa a.s. ka full me Zotit, sa i lume Allah gjeleshan mu, dhe thët e dina i mas mjetë. E nuk e dina s'kosh njetës e sa fjoni. I ka folën me Allahun Gjeleshan. Në ditë për shkoj një grua, për i thotë një të Zotin, më në falë fëmijë. Musa a.s. po fillon me folën me Zotin, oj madhe Allah, po është madhin tonë dhe krenarin tonë. Për shdo ditë këtë grua jam të pa me lëtë në sy, të bëtë dua, ka arë dhe të une më më lutë, më të thonë tyje, falë fëmijë. Tha o Musa, pasha madhin teme dhe krenarin teme, halo pa e kriju une këtë grua, e kam caktu, mos me falë fëmi. Ashtë dëshirë dhe caktimi Zotit Gjeleshan. Që ka thonë Kur'an, kujna du i jam djem, kujna du i jam vojza, kujna du i jam djem e vojza, e ka du e lo pa ta heqë. I ma dhe Allah Gjeleshan, në caktimi tina ashtë. Me sigurin dështë ashtë hajë, edhe me sigurin ashtë hajë për tyje. Banë sabër në caktimin e Zotit Gjeleshan. Tha halon pa e kriju e kucaktuan që mos me i falë fëmijë. Po i vje me përgjigje. Mje për gruja prapë nuk ju hiqët me ndërës Hazreti Musa a.s. Shpesh i ka arjot e Zotin. Prapë Musa a.s. njëta të fjalli ka marrë pitu me të Allah dhe në si falë fëmijë. Mas disa vitëve ka befasu Hazreti Musa a.s. kjo gru i ka arjot me lullak në dorë. Me foshti i ka arjot. O habit, Musa a.s. Në fjallë nësë fola me gjinekologi, që këtë t'i morën ka dhe tërë dhe të rrajë. Fola me të madhin Allah dhe në gjelon. Ajë cilje, ajë ka thonë ju. Po fillën fjallën me Allah në gjeleshan, Hazreti Musa, dhe ajë për i thëtë Allah. O Musa, duaja e kësojnonën tukë, që ka bo vazhdimisht, është bashku me rahmetin tem gjilë, që rahmeti jem është maj madhë se sa fuqia jeme, e kanë fshim vendimin tem, edhe oni kanë falë fëmi. Duaja e kësajnën në tukë, është bashku me rahmetin tem, për thotë Allah që është në qilë, maj madhë se sa fuqia jeme, rahmeti Allah të është maj madhë se fuqia Allah, edhe e kanë fshim vendimin tem, edhe oni kanë falë fëmi. Nda e ki këtë mësit të motër të mo, mi u lutë Zotin Gjeleshanu, po, Lëti u Zotit për gjelal sa e të banë zgjidhje. Ibrahimit a.s. i banë zgjidhje. I fali e vlatë edhe me grumën e parë, po edhe me grumën e dytë. Edhe pse i kishte e mungën shprejsan për mës me pasën fëmimo. Për Ismailin a.s. ja fali Zotit Gjeleshanu djallin e parë Ismail me haqenë. Në lemnin Ismail. Allahu thënë Kur'an, wa beshërnehu bi gulamin halim. Na kemi përgëzu Hazreti Ibrahimin a.s. me një djall të mbarë, me një djall të mërtë. Kurse me djallin tjetër që ja ka folë Zotit Gjeleshanu, me gruën Sara, ja ka lënë emrin Ishak. Ishak ja ka lënë emrin. Për këtë djallë, Allahu Dhul Gjelali ka thonë, wa beshëruhu bi gulamin alim. E kemi përgëzu me një djallë të ditur. Për Ismailin tha të mbarë, të urtë. Për Ishakun tha të ditur. Prej këtina, Ismailit rrjedh lërza e Muhammedit a.s. Kurse prej
Ishakut është gjysh i Jahudive, i nga tonë, pejgamberve, ben Israelve. Thu, pse i ka thonë Zotë i Gjeleshanu këtyre të Arabve, ju ka thonë i mbarë, kurse këtyre të ditur, ata janë matë preke një gjumë? E jo, jo të ndërmën dhe zëndë sitorë, sepse dituria nuk është e tërë ahajë. Sa shkrejt dituria ahajë? Dituria pa moral është katërre. Dituria pa moral është katërre. Dituria pa moral është heroshime, është në kasake, krejt të shërë. Kaj ka posë një orim, po i pa mshërshëm, i pa moralshëm. Dituria pa moral është me bo eksperimente, mi provuën ineksionet e helmet në fmi e njerëz që janë të botës të varfër. Shkoni ka Afrika, krejt të smujet që ka ndohet e në ty, bardat i testojnë njerëz, ape mytë, ape mytë. Ape mytë atë virusen e ape mytë. Nëse se mytë virusen e mytë këta, kur qonë së është, të bo eksperimente jemi. Pse? Sa është e botës të rejtë, dorës të rejtë, janë vendet të varfër. Shushojnë dituria, pa moral. Dituria pa moral është që e hedhin grurin e pëmët e perimën krejt në detin Adriatik. Për çka? Vesh me majtë qmime. E njerëzit vdesi pe urijës. Kjo është dituri pa moral. Dituri pa moral është që njerëzit e bojnë i propagandë me i mbytë hajvanat në disa vede. Se ka ra financumja. Për çka? Veç a i bosi me majtë qmimin e mishin sa më lartë. Këni po ka njerë po përdojnë, mos prejni kurbona se ashtë këtë smuja e delëve, smuja e lëpëve, smuja e shpezve, njëherë e pulleve e këtyve. Për çka? Sa është dituri pa moral? A i vetë po dërë më pasonu të tjerat, po dërë dhe dhe me i nënqimun edhe me i humbën, do të të krejtë. Për këta, Ibrahimi a.s. po e merë gru, e vetë, i ka linë djallë Ismaili. Po e merë gru në vetë Haxherën, edhe po e dërbën në Mekë. Sahra, shkretirë krejtë, s'ka as pen, s'ka as hije, s'ka as ujë, kur që heqë. Edhe po e dërbën atje, dhe po thëtë, Zoti ka regjistruar fjallët e ti, Rabbena inni eskentu min dhurrijeti bi wadin ghajre dhi zërrim. O i modhe Allah që në shërë. Une, djallin teme dhe grun teme, po i lo me banu në këtë vendin ku nuk ka asni të mbjellur. Asni pen nuk ka. Së po në da qysh, ku është këtë banim? Se neve kur kam përmenet fjallëa banim, e një banim, e në është përmenet sa të ka një shpi. Aja shpia i ka krejtë kushtë, dhe ka ujën, i ka kanalizimët, i ka këta ata. Qysh për i thukë ti banim? Ulemoja kanë thonë për i thëtë, Zotit Gjeleshanu në mu banim, sepse kën njeri është duke i lonën në dorën e Zotit për Gjelalë. E me më me i lonë gjonë në dorën e Zotit, i ke lonë shpijën matë sigurët. I ke lonë shpijën matë sigurët. Në rinde bejti kërë më sharrë. Unë jam duke i lonë në këto fmiteme edhe grunteme të shpija e ndreqme i jotja, të qapja e më nume. Edhe Ibrahimi a.s. i ka lonë, edhe ka ikë, ka hecë. Ta shazërët Ibrahimi i ka lonë tri civilizime, thunët. Ka lonë civilizimin e Bagdadit, në Irak. E ka lonë civilizimin e Shami, Sherifi. Edhe e kalon civilizimin e Egjiptit, se pe Egjiptit u këthy ka ardha. Qysh tri civilizime ke ardh, i ke lon, po e pjehtu po s'ka as një pem, as një hija, s'ku gjon heq, pse veprove kështo Ibrahim? Po e pysim, pse ke vepru kështo Ibrahim? Qfar përgjigje? Li u qimu s'ale, për me falë në mozin. Pse nuk ka thonë, li edhe i sale për me kry namazin. Jo me plazën e ju motra, se na imi të kry namazin. Qysh kryet namazin? Thejerët e zë.
zoni ja kshamit na minjarë që omi falmi. Thirë namaz e jacijës na minjarë që omi falmi. Thirë tjes abojt e i drejkës e kitis na minjarë që omi falmi. Amo mas namazin na përgojur, mas namazin na shqyqojmë haram, mas namazin na ndëgjojmë haram, mas namazin na thojmë pua dhe deni ju, mas namazin na traftujmë, dhe që kemi kry. Ali ju qimu salat për me fal namazin, inna salata tanha anil fahshai wal munkari wal baghi. Ai cili e fal namazin, namazi e largon pe gjonave të këqija, pe gjonave të urrejtura, prej zilijës edhe prej notit. Krejt këta njerë që e falin namazin, këto as nuk përbojojnë, as nuk ja kanë i notit kujt, as nuk ja kanë zilij kujt. Kurse krejt këta njerës, që e kryrë faljen e namazin, për që e kryrë, që të tjilët minar Allah dhe të barë, këto po përgojujnë, po shpionujnë, po traftujnë, po përgojnë. E qka kërkot për neve për pesëtore? Me falë namazin. E kur ta falësh namazin, nuk ki i ditë këqia për askant. E për neve kërkot, po thot Ibrahim a.s. li u timu salat, për me falën, dhe thot, namazin. E pastaj Haxherja po e pyet Ibrahimin. Shishë, kanë kalu shumë kohë, tash po e vjen rradha Hazreti Haxherës edhe po i thot. E Allahu amaraka bi hadha? A Allahu dhul xhelal ka urdhëruar që ty që te mua dhe djalin ton të vogël, më na lëm çeto? Ibrahim alayhissalam qala laha na'am. Ka thonë asaj po. Ma nuk ka diskutu Hazreti Haxherja që po mlem mu, e përdojt kujna po mlem, që ka po mlem, a ka o mën zotin? O kry, veç e ka thonë i fjallë. I dhenë, lem ju di anë e pra, kur s'pas mi me mëmpën. Kja është e ima jo. Ma dame, jam dorën e zotin dhul gjelal, lem ju di anë, Allahu dhul gjelal me kona. Loj të qohë matë bukër edhe matë mija, se mu kam me Zotin, nuk kam, pse? Se i mëllë e Allah Gjeleshanë, u kur nuk të umë. Atëherë ka ardhë Hazreti Gjibrili, dhe i ka ra me krahën e vetë, mutë të kantë e Hazreti Ismailit, djallit vogël, i cili qajke, nëma kërpoke u i sanat kodër e sanë këtë kodër, Safa Marwa, këto dy kodrat, aty i ka ardhë Hazreti Gjibrili a.s. me krahën e vetë dhe aty ka bërë ujë i zemzem. Dhe sot është bo njona për i vendeve më të civilizume në botës. Kur dojë, mas shumë ti që ka vizitur, është qabja e madhënume. Mas shumë ti që ka bereqete, ka qabja e madhënume. Mas shumë ti që ka gjërat bukura, është qabja e madhënume. Mas shumë ti që ka qëtësi e rahati, është qabja e madhënume. Ka shëndruan, i kalon të i civilizime, mirë po ka qitë në pa, krejtë të thëtë diçka tjetër. Po kush ka jetë të vështirë, që kjo që nuk ju mbështetën Zotit, kjo që nuk e përmenë Zotit, kjo që nuk ka shprej se Zotit pas gjithje, a kjo ka jetë vështirë. Qa ka thonë Zotit Gjaleshanë në Kurën? Thëtë, wa man a'ra da'an dhikri, a i njeri i cili nuk më mbështetët mu, a njëri cili nuk më përmend mua, a njëri cili e refuzon madhnin teme, fe inne lehum me isha të ndonka, a njëri ka me pas një jetë shumëta, një jetë zënd, ta në të mira ka me pas, po kusë ka më koni knasht, fe inne lehum me isha të ndonka, o në hëshëru mu jo me lëtërën e ti ama, kemi me rinjohë ditë dhe kiametit qarë, dverëpër. Pse? Kale, Rabbi, lima hëshërë të një arme, o atë kun të basirë, pse o zëtë më rinjohë dhe më qarë? Po, unë jam kona i cili kam pa në dynja. Kale, ke dhalike, atët ke ajetune, fenesite, ke dhalike një me të nësa, sepse ty ti prunëm ketë argumentët. Kretë argumentët në i ka punë zotit gjeleshanë, i refuzumë. Hajtë duhet se ka dha kur vinjën e falë, kur punoj plaka, për një shka qëtë herën e vinjë.
kina, do thot është i mshef, thot që kina me rinjohë. Pse? Thot se ketë argumentët t'i kompru, t'i i ke refuzu, edhe nasa ty t'kina më t'harru. Zotë e Vulgjelar këtë kategorit njerëve, ka me harruaj, ndihën ku mas shumë t'i kë njeri, ka me posën nevoj për madhinë e t'mon dhe t'Allah gjellëshën. Dullu i zëmëzën, zëmëzën do të thëtë mbullo, të bohë. Kjo është konë shpreja e parë që është në dëgju të karapët. Ska egzistu ma herë të fjallonin e tyve. Zëmëzën, ndalë, edhe sëtë, është ai ujë i pastërt, më i pastërt se lëuti. Ai është ushqyës, ai është shërus, ka thonë Muhammed Mustafaja sallallahu alaihi wasallam. Mas i tapish atuj, e t'lumë të zotë, e t'abajsh njekë për një dua, Allah në dojmë gjelalë nuk t'a refuzan atë dua. Shalë Allah në najvën nësip me t'i gjithë, ne atë ujë të zëmëzimin. Kanë kalu shumë vite, Hazreti Ibrahimi nuk e ka po djallin e vetë, Ismaili. Shumë vite, mas shumë vite dhe shtarë. Po që e mërmenja, në kur të mungojnë për familjes, për e vlakëve për për diku, jemi konë diku me një uftem të lartë, i bimë në e dhurat. A thu, qëfar dhurat e po i bja Hazrat Ibrahimi? Djallit vetë Ismailin që se ka po për shumë. Kja është dhurata e qëtetshme. Dhurat më interesante, kur? Gjdo e vlakë e pret prindin me këzim se po i bja diqka. Shqyqane se qka i ka përmi Hazrat Ibrahimi. Ja dhuneje, inni era fil menami anni azbahuka. O djali jam, unë e kum po ondër, e omrat e pejgamberve janë hak, janë shpallje, janë vahi. Ondrat e pejgamberve, ondrat e njerëzve janë për shejtanit. Qurë, sa va njerët e rahë më në shpeshkruhën me omrat që i ka pojnë. Jo, e kom po onër se kom ndikë që i a thërë në telefon se në është ta ka të një komarë që faktë. Onëra nuk të kanë zërë, po që onë. Për këta, të thonë Muhammed al-Islam, men rëani, fe kad rëani, fe inë shëjtane, la i të me thëllu bi. A i besimtar, i cili unë ka po mume, të thonë Muhammed al-Islam, ashtë e vërtejt se unë ka po. Pse? Se shëjtani nuk ka mundësi mu personifikuan në formën fizikën e Muhammed Mustafas. A shëjtani personifikuat në gjdo të rëpë fizik të njerëzve. Edhe këtu ashtë ai që nëjë prishin familjen. Ka po onër se gruja filonit, unë ka po mu e të bome, unë ka po mu e pështon, unë ka po mu e pështon. Edhe s'folin zëtë familjet, janë nështë lozën, janë nështë mijalore, janë kusheri, nuk foli se kjo po bajke, a i po bajke, ku po omër, o shëjtoni ta ka përnë më ta. A i ke po Muhammed Mustafa? Ju, këtë tjetë këtë rrënje. Vesh Muhammed Mustafa, ja, Muhammed Mustafa, shëjtoni nuk mundët më personifiku. Bile bashkë ata që e ki vërës ma shumë, të qaja po të aja që dyshën ma shumë, shëjtoni ti bje krejt argumentët që të përime a shaja. Vesh do të në gjallën u rejtje, zili e vajnëti. O, djali jam, për thëtë Hazreti Ibrahimi, ku më po onër se ty ka më të prej. Më ka urnu zëti më të prej. Ja, që farë dhërote, më. Ti më vemi për djali të qka? Po, që ditërisht, ka morë përqinjë për djali të. Se Ibrahimi tha, thëndhur endë të me dhe të ro, që quët ti që ka po të mërmenja të një, që di. Po ja këthën Hazreti Ismaili dhe po i thëtë, ja e bëti, i faal me tuk me, se të gjithu një, insha Allahumina sabiri, bo ja, zbatuve urnin Allah që të ka urnu ty, se kemë më gjithë u me pisa për turme, pisa për lime. Te e zbatan urnën e Zotit Gjellëshën, nuk përja këthen bo, djolli, po ku e kanë me ti qësa vite, kemë më bu në dukotën teme, kemë më këta, sot ti përdo më prej, po e ku më rëshkodi. Ja,
Zbatoj urdhën e Allahut xhaleshanu mu që ti e ke marrë, ke më gjetë mua prej sabërturve të mëdhej. Meselja e sabrit është interesante shumë. Na që tu po dështujmë të sabri. Ma më interesant për thonë e sabru, fisatë me të ula, me mujtë me bon sabër në balafaqimin e parë. Kur ta marrë shlojme, kur të balafaqosh me ngjarje, me mujtë në qatë moment me bon sabër, i madhe Allah xhaleshanu më pasaj të zbutit, që të sënë, e kryet puna. Mi e përna po dhejzë me mini herë, ta një madhur pëftuf, me a, me ka buva. Me pas mujt, me pas bo sabër atë. Tha dy persona të fëqishu, për ja testuj sabër e një tjetëri. A i gjyhoci atë, tha, unë e tha e testuj. Si, tha mere kishtin e këtina dhe fute në gojën tonë, dhe kishtin tanë futja në gojën atina. Edhe fillani me ja kafshu një tjetëri. Sa të mune, kisne, sa të mune ishtë të ngane? Ba, ba, një mune me shponi, a, dështëri, elshaj, a i dishka i faku i tjetëri, tha veç edhe një moment, mos kisha thonë, a, ku pas mune me përtitë, edhe ti kisha me fitu mune. Po thave para me e fitu më mune, Allah edhe mune po të mlim shumë. Veç një moment, mune pas pritën, une ku pas me përtitë, edhe ti kisha fitu. A mo të sumë pritë, s'kejve sa përturë, fitova une. Me mujtë na veç parë dhe thëtë me prishë. Pse? Me prishë. Pse sëtë janë shkatëru familjet. Për çka po shkatëruen familjet? Sepse s'po ka sabër aty. Vlau nuk ja duron vlau të fjallën. Gruja s'ja duron fjallën burrit, burri fjallën gruës. Prindit s'ja duron fjallën, prindit e vladit s'ja duron fjallën. Sot po gjojmë shkurërizimet shumëta, po gjojmë probleme do të thotë shumëta. Për çka? Për një moment, në balafaqimin e parë, që na nuk bënëm sabër. E në këtë moment, kur ai bëni sabër, katë sadak të rovje e Ibrahim. Po i thëtë Allahu xhaleshanu Ibrahimit, e vërtetove andërën. Wa fadejnahu bi dhibhin adhim, edhe ja kemi pru Ibrahimit a.s. Një dash të madhë, një dash, një kurban të madhë për me prejën kurbanin. Dhe nga këj, kam bejtë sunet për me prejë kurban që na e veprojmë për qdo kurban bajram për të vjenë. Subhanallah. E humbi Zotë i Gjereshanu Ibrahimin a.s. Pse s'kishtë e thmi? Jo, Zotë i Gjereshanu i foli me dy gratë thmi. E humbi Zotë i Gjereshanu pse duraj? Duraj për Zotë i dha e platë. A e humbi Zotë i Gjereshanu Ibrahimin edhe grunë e vetë, Hajerën, pse i latë të thëtë aty ku s'kishtë e asumë, jasë banim, asë pëmë, asë ku gjojnë, jo, Allah, unë gjelali e bomit. A e humbi Zotë i Gjereshanu Ibrahimin kër i thame prejën e vlodin, jo, sepse a e mund të kundën, tha po, bo, tha vërtetu, ata shka e kjo mund, shka e kemo rrugën, urnin për i Zotë, ke mund gjithë mu e për i sabërturve ke mund gjithë. Para pështoj edhe e vlodi, edhe e mosh përblimin Allah në Gjereshanu. Dhe krejt në fund, Allah ty dhe mu dhe gjithë besimtarët e dëvëtshëm, kur nuk i humb, nëse janë të bindur në rahmetin Allahot, nëse janë bindur fuqishëm, sa Allah në Gjereshanu në bëndzhidhje, inshallah Allah në Gjereshanu kur nuk i humb asë në besimtarë, velhamdulillahi rabbil alemin, wassalamu alaikum,